Ishte dimën ftoft, edhe baba jem e kish pas diktu një dru, e kish pru me një lis. Reka, edhe erdha aty për ma është. So, ura madam Bribir. Tha, e kum pa një drun, tha, për 7 marake, tha, me shku me nxerr, tha, në Lepenc. Aj, zot, ku me shku dimën, ftoft, janar, me hi n'ujë. Po, kështu që babës kur që e kum prish. Kur më ka thonë, qysh më ka thonë e kum ngue, edhe, tash, po be babë, shkoj e nxerre, s'ka problem. Edhe, thash vllajt vacër Zeqës, hajde me mua, thash, ti thash, unë i pres drunt në ujë aty edhe i qes ti pa lënë kolicë. O, kështu që Zeqa s'do ke me ardhë, po e morra me zor. Me zor e morra, edhe shkotëm, unë u deshën në breg të shkurt, a hina në ujë aty, në o, pe pres drunt, pe pres, pe nxerri, edhe pe qes e gjë, mirë po, Zeqa s'po ngon, s'pi pa lënë kolicë, edhe unë, çka kum bon? Pi nervoza, pi stoftit, kap një guri. Sa një gjujta, po jo me rrok, veç me topë. Edhe, se kum pa që më ka pa baba em. Nese mo, kur dola dikura i paloan kolicën, nesëm me shku ka shpia, kur hypëm në urë aty në, se kena pas urën, Po Zeqa s'guxoj kemi ne nga të mje, se u tut ke që per rrahi, përpara mje. Kur aty në urë, baba em të na priti shkon. Ku ti ka hi Zeqës grushta në urë, gape, gupe, gape, gupe, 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 pse s'ngon. Nëse shkotëm te shpia, i shkarkova atë dron pi kolice, o hina po nxejna, erdha baba. Ura madam bre bir, a u lo, thash, vallaj ka pak, be. Pa u mërdhine, thash paj, dihet ma ftoftë bab, s'ki qare pa u mërdhin. Po me Zeqën, thash, ka i pati çadrat, thash, vallaj bab, s'po m'gon. Thash e, po pse bre bir, tha gjujte me guri, tha, po mi pas ra n'sy, tha e kishe qorru. Mi pas ra n'dham, tha ja kishe thy dhamin. Po mi pas ra n'krye, ja kishe qa krye. Me guri tha nuk gjuhet, e o të nervozu, up, më ka ra në grosht, në shpinë, tapo, me të nxaj keshtu ra për me shporet. Nese ma, dikur e nisi më falë, Allah ekber, Allah ekber. I frënke durve, Allah ekber, Allah ekber, dure. Dikur e më vend, thash, o bab, thash, apo të dhomin durta, harrej që të falë, të ti je i mirë, tha ti s'mon huj. Ju prish namazi.